Sepse një thënie një filozofi të hershëm thoshte se të mos dishte çka ndodhi në të kaluarën, do të thotë mbesish gjithmonë fëmijë. Sepse çka nevojitet jeta e njeriu, nëse nuk është e gëshëtuar me ngjarjet e së kaluarës, të cilat i shënon historia. Dhe pikërisht sot, me 17 shkurt të vitit 2008, historia shqiptare u pasurua me një shtet të ri. 2000 vjet kaluan dhe shteti i Kosovës është në rrugtim, por ky rrugtim erdhi. Jemi gjenerat me fat, prandaj kam përgatitur vetëm një fjalim të shkurt që mos t'ju marr shumë kohë, por para se të lexoj këtë fjalim, ju them edhe një herë, gëzuar dhe për jetë të jetëve e gëzoshmi pavarësinë e Kosovës. Tretjes e kam titulluar Kosova pavarur gjakimi brezave në përshekun. Të nderuar bashkëdhëtor, zonja dhe zotrin, kam derën që pikërisht sot për ajush të flas disa fjalë për ditën e sotme të 17 shkurtit 2008, kur vetëm para disa orëve parlamenti i Kosovës rikonfirmoi edhe një herë pavarësinë e Kosovës. Pavarësi për të cilën gjakuan, sakrifikuan u martirizuan shekuj me radhë djetë dhe vojzat, burë dhe gratë, plesh dhe plaka, ma një dhe thmitë të gjepit. Të ndëruar bashkatetarë, ne kemi fatin të jemi gjenerata pavarësis, të jemi gjenerata cila me gëzim të madhe ka pritur këtë fes, e ka pritur pavarësin e Kosovës. Sot Kosova është të më i ri e Evropës. Sot në Kosovë për ndalë ndikimi shumë shekullor i vijës historike në mes të dy përëndorive, asaj romake dhe bizantine. Sot Kosova përfundimisht ju kthye familjes evropiane, ju kthye trungut dhe dinitetit evropian. Për këtë ditë të madhe kanë sakrifikuar shumë familje shqiptare në përshekuj e dekada. Prandaj në këtë fjalim festiv nuk do të përmendë emra, nuk do të veçoj individ, sepse të gjithë me aq sa mundën, dikush më shumë e dikush më pak, dikush me pendë e dikush me pushë, dikush me diplomaci, dikush me vizionet e qarta kombëtare, se cilin njërën e vetë punoj, veproj dhe u sakrifikua që Kosova të bëtë shtetë. Kjo arrit mendimin e gjithë shqiptarve anë e këtë rëzullë të kësorë. Kjo arrit mendimin e miqve tanë Amerikanë dhe Europianë. Të ndëruar bashkëdhëtarë, një ndim të pakursyrë në bërin e shtetit të Kosovës e dhanë dhe mërgjimtarë shqiptarë anë e këtë rëzullë të kësorë. Kontribut të madhë në përin e shtetit shqiptarë dhanë shqiptarët në Amerikë dhe Evropë. Nuk betë anon është në përin e shtetit të Kosovës edhe shqiptarët e Gjermanisë, ku pjesë e këtyre organizimeve kombëtare për përin e shtetit të Kosovës janë edhe shqiptarët e Kilit dhe mbarësht në Zvikonshtatit. Shumica të cilëve, edhe pse punojnë në punë të rënda, nuk kursyën djesën e tyre për përjen
e shtetit të Kosovës, e disa i dolën zgjatë dhe me luftë. Sot kemi një atmosferë festive, prandaj çdo zgjatje fjalimit do të ishte i tepërt, sepse sot në këtë ditë të madhe kanë gëzim të gjithë familjet shqiptare. Një ndjenjë përzierje dhimbje dhe gëzim është tek ata familje që dhanë të dashur të tyre për lirinë e Kosovës. Sot ato familje janë shpirtërisht të qeta, se gjaku i familjarëve të tyre nuk shkoi hoq, por ajo që krijohet duhet mbajtur. Me njëherë pas atmosferës festive, duhet të punojmë më shumë që këtë shtetë të ri ta ndërtojmë në gjitha aspektet, ta bëjmë tamam një zonë të rëndë, si që këndonte tashë një shekull më parë, Pashko Vasë Shkodroni Shqipnisë, ti ke pas kenë një zonë i rëndë. Burrat e dheut të thirë shënon. Prandaj ta bëjmë Kosovën një zonë të rëndë, dhe këtë zonë të rëndë ashtu të bukur dhe malështore, tja kthejmë trungut omë Shqipërisë. Prandaj në këtë ditë fest të madhe, ju them të gjithve gëzuar, gëzuar pavarësia e Kosovës, ju falënderoj.